Telkom vjen me pako duo për zotri me zbitje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për maratli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Shok Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki, jam qëtu me Arturin ose me Super Shuki në kali. Mirë se u kthyt edhe me një video me Red Dead Redemption 2-shi. Po më doket epizoda sa ta këshyri qëtu në kompiter shpet e shpet. Epizoda rollës është ta këshyri në videos 6, 7, 8. Kjo është epizoda 9. Jena të shku te J.E. Mas të shkojnë atë kjo për mas shkaj kina qatë mision. Shkojmë që aty misionin të kynë atë e desajnë atë qëto ofër katë qëti qësaj qytezës ose qëti katunit vogël. E dhe t'ja këthejmë. Që po t'a këthejmë, që po t'a këthejmë, që po t'a këthejmë. Që? Mere kollë. Që ku? Po po që po t'a këthejmë, unë jëmë. Unë jëmë djali mirë po t'a këthejmë t'ju kollin. E nga të shku t'asht të okej. Ja ktheva këti kalin tash përshkoj në misionin e rallës për kryte e eja qëtu në salon ku ka kjo. Edhe pohim. Hello, unë jem Shuki, bashkë ta këqyri në bakë qëtë qytezën. Po përse gjumja? Go, thash për s'poknon? Thash u afloa me këqyri më s'poknon? Jo. Shakina këtu të kjo qytezën e se në mirë me këqyri me eksploru. Kjo ko ka si spitali, vogël doktor. Okej, mos ka nesan me ble për zemën e se. Don't think I've seen you in here before. Le dy. I only keep select items on the shelves. Gum and candies behind the shelf. And the medicine and tonics are on the table against the wall. Tonics. See the catalog if you can't find what you're looking for. Let's just see what you got. Zemra komplet. S'pëm duhet. Që kjo? Shtrajt, katëra që s'përpritojme dhe. 5 gjys 7 me ka 2 jo qëtu shka kemi një zemër 2 gjys edhe një sy sy jo a qëto për ble tjetër ku gjo për kalli horse spit e për ble për kalli nesen. Kom edhe kallin une, ato mos të harojmë. Një e gjys, tre, kur gjë pas vritje. Kallin të tu me nërë, vetëm... Energi, hajt ti ma jatë të sopa kësisja, ku me din, shkoj gjithë ka... Ku me mu këthuj për shdo sen, fajm derit u kry. Fajm derit, zotë Reshids. Fajm derit, doktor, ajde. Sa fort për qëllë dera, krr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 
Hello. Here we go. Okay. Arthur, let's go. Let's tune me shot to me. Bien mir. American addressed. Что с тобой про ты? Arthur, ja, Arthur. Çıpar çıpı bir kilit ha ha. Ümfal ne? Amigo. Kusht Billy? Çetar që ki nartu ki kom piri pak ma shumë për shëtitëm. Ok, he he. Ka dole, zotri, ka dole. O, hinëm luft, be këta.
Opa, blok, aha. Pse ka qketin të? Unë e kishe për të lot tyje, aaa. A shko kjo? A ma ka qketin të? Kuku shok të mi? Ketë shok të mi, ketë si vlazni. Shka të ndohë qëtu? Kuku pronorje? Hajde. Uuu, më trullove këj. Opa. Opa. Bjerë e o një grusht, edhe e s'te shpia. Jo më rama atë temin, kapuqin tem. Aja tjetë u copë këj shoke. Vajde, cëtë. Ma myti shoki nure desa për ndroj kapuqat. Zvon kështu. Retron të last checkpoint. Më falj që ta shtë kalcoj. Pëshoj be, pëshoj qëtu, cak. Este shpia. Shpeq e ti, shpeq, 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 shpeq. Ik be, o ti shok. Tav gaj, uf, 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 uf. Saj malej. Kuku! Ti shka jetu do shta, ooo, kryt pasaj. Qfar fajti qëtu ka vukon shok, kuj i fort, unë i dëpt. Jo, kuj i mal. A jeti i mirë, Artur? E ka mune qëtë tipin. Më së pëdimu për lo. Po, myte ta. Ok, ok, për e lo, unë e për e lo. Bo, bo, më lo. Po mljo, o ti shok! Ecko, ecko. Ecko. Bum, bum, bum! Moju! Aaaa, hypi për mi. Moju, moju, ma shpet, ma shpet. A e sigur? Zo tre kilimili. Me big boshi po mljona. Bum, bum, bum. Maju! E tash është keq. Aaaa, bërbatë më ka bo. Po do në dorën me mbasoj këj tipi, ja. U bo të rejt. Kuj, e zuna tash për funi me. Dum, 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 dum. Ko një të e rejt me tipe. Nalju, please, nalju. Klut. Sir, you won the fight already. Surely that's enough. What business is it of yours? No business. No business. No business, sir. But please, I beg you. What do you think? Që të arzoni lësh po vjen aty një gjizim. Ah! Making new friends again, I see, Arthur. Arthur. Look who we found sniffing about. Checker. Josiah Trelawney. The very same. Këj shok i vetë ja ka thur një mik 3, një shok 3 me një këtu. Glamour, shko Glamour? Glamour është asi, në nuki. Kishet ti, birë. Që me shkaj ka mbo, dhe shku me lo. Ho, kitë loq. Ah, Javier, and Charles. Javier, I've missed you. And Bill, looking as well as can be. Gentlemen, always... A pleasure. You're right. Yeah, you're too popular in Blackwater. You've too great. Left a lot of money there. And young Sean, the
might see. Yo, Sean. Sean, you found him? Yes. Yes. I have. He's being held by some bounty hunters, trying to see how much money the government will pay them. I know he's in Blackwater, but there's talk of them moving. Keep moving. We step foot in Blackwater. Oh, kinda kopyland pi ciure. Well, then we're dead men for sure. There'll be Pinkertons all over the place, but if he's alive, we gotta try. Of course. It's you they want, Dutch. Always is. Charles, go find out what you can, carefully. Josiah, take Javier. Arthur, go get yourself cleaned up. Join them when you're ready. What about me? Well, exactly. What about you? What does that mean? Oh, Bill, come on. Lloyd, after you're on Baxter, but... Yeah. Spekte për lojera, shumë fort e kam bu. Okej, mision komplit. Edhe qëtë mision e kryvat, hiq të mena të marrë qëtë kapuqi të tëmë. Qëtu më karot i kun kapuqi e. Ko, ka qketa? U qeko. Kjo është kapuqi e më duket, po. Qështu që? Shok, e mura dhe kapuqin, edhe për përfotoj edhe video. Marë mena që ju ka përqy. Don't forget, like, share, comment, subscribe. Edhe shimina, e mura një koli shumë. Iki ma. Katulli o të blim. Vjellëci i kolive. Marë mena që ju ka përqy. Mosarën me bo like, share, comment, subscribe. Edhe për fund, u që kini shimina video të rollës. Po shkojnë ata shte a emisioj tjetër sa fort po eket kjo vëndet. Ok, treni që të pokaloj ka. Edha nena së pokuzoj shte me shku, shku. Qyshla shimi na video të rollës. Pa shte të shumë qysh është kur i kish policijë. A që ala ma shpejt. Kjo vëndet po eket. Ok. Ajtë se ja këtheju në qëtë kvali, se së mdu të ku kvali të. Get the hell away from me! Come on! Wow! Wow! Ku ata që të mlyp njerëzit? Ku kryu vantet? Ju duham shumë, shimi, ku që keni? Spas ka nëjse në interesant ku një gjish këtë me. Shimi, qa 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 përshkojmë si një tjetër me krymë. O, prit! Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marakli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit.